të ndëruar, për shëndetje. Jeni me emisionin Relax, ku do të qëndroni 50 minuta me radhë. Do të flasim mbi marrëdhënie të ndëretnike në një shtet multietnik, siç është Maqedonia. Për këtë temë do të flasim me Besa Kadriun, aktualisht asistente në Universitetin e Evropës Juglindore dhe kandidate doktorante me temën politikë bërja në një shtet multietnik, praktikat e Maqedonisë pas vitit 2001. Për shëndetje, Besa. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Me njëherë do të kyçemi, në fakt, për para se të fillojmë me temën, do doja për gjithë opinionin që mba se nuk ju di kush jeni ju, kush është Besa Kadriu? Fillimisht më lejonit ju falemderoj për ftesën dhe ndjehem e nderuar që jam, do me thëmë, pjesë e emisionit tuaj Relax, që uroj mbarësi, do me thëmë, për të gjitha këto tendenca që ndoshta në kohë dë vështira, mediumet mund të ndërmarin në kuptimin e reformimit, do me thënë, të konceptit dhe mënyrës se si duhet të funksionojnë në përgjithsi mediumet, do me thënë, ato që duhet të karakterizoj një pjesë e funksionimit mirëfill të punës e përgjithshme që bëjnë, do me thënë, në këtë kohë, në këto rrethana bashkohore. Përsa i takon, do me thënë, profilit tim, aktualisht jam e angazhuar në fakultetin e administrimit publik dhe shkencave politike, asistoj në disa lëndë dhe kam derin të jem, do me thënë, bashkëpuntore e disa profesorëve të mi të nderuar, të cilat faktikisht si obligime pjesë të përvojave akademike m'japin kënaqësinë, do me thënë, dhe ndaj përvojën edhe me studentët, të cilat po ashtu kanë, do me thënë, një kontribut në krimin e përvojave, ballafaqimin me sfida, do me thënë, të reja, çdo ditë më shumë. Prioriteti i këtyre angazhimeve normalisht është që gjithnjë më tepër të sjellim risi, sidomos kur bëhet fjala për institucione akademike, universitete, sepse zaten edhe ky është misioni i këtyre universiteteve, të promovojnë dije, të promovojnë vlera, të promovojnë bashkërisht gjenerata të cilat do të japin kontributin maksimal në ngritjen intelektuale të shoqërisë, të sfidave të përgjithshme që ndeshemi gjithnjë më tepër e të tjerë. Besa, do të hym atëherë më njëherë në temë. Maqedonia her pas here karakterizohet me marrëdhënien ndëretnike të lëkundura, sidomos kur është puna para zgjedhjeve. Jemi dëshmitar të asaj që shumë herë të rinjt kanë pasur zënka, rrahje ndërmjet veti dhe marrëdhënie jo të mira ndërmjet etniteteve, pikrisht në periudhë para zgjedhjeve. Pse mendoni që ndodh kjo dhe në tërsi, ku i shihni marrëdhëniet ndëretnike në Maqedoni, në çfarë stadi apo niveli janë? Më lejoni fillimisht t'ju them faktin që Maqedonia që nga periudha e viteve të 90-të e këndej, radhitet në ato shtetet të cilat kanë tendencën, do më thënë si shteti pavarur, të ndryshojnë sferën, përvojën, mënyrën e të themi politikave, procesit që pretendohet se ka, do më thënë, qëllimin të arri deri në nivele më të larta. Me gjitha të shpesherë zhgënjemi për të kundërtën, sepse një përvoj si që ne e njohim në përgjithsi, do me thënë si shtetas të Maqedonisë, jo vetëm nga vitet e 90-ta e këndej, gjeneza e këtyre problemeve që janë të një pas njëshme nuk daton sigurisht nga këto vite, por shumë kohë më përpara për të shoqëruar më pastaj edhe ose për të manifestuar edhe në mënyrat të ndryshme dhe kjo rezultoi më pastaj edhe me konfliktin e vitit 2001, do me thënë si rezultati pakënaqësive të një pasnjëshme, të çështjeve të cilat ende nuk janë të zgjidhura, të pa definuara deri në fund, për të vijuar edhe më tej të jenë si të këtilla, sidomos në raportet ndëretnike, kur dihet se Maqedonia, nëse bëjmë një studim, do me thënë të kësaj natyre, radhitet në ato shtetet të cilat kanë një përbërje multietnike. Këtë ndoshta në aspektin e përmbushjes e kriterëve, në aspektin normativ, asë përsa afërmi nuk mund të shohim se si e tilë duhet ajo
traditet në kategorinë e këtyra shteteve, sepse një diskriminim të skajshëm ne e shohim që nga përmbajtja e aspekteve normative, akteve më të larta juridike, përfshirë këtu në radhë të parë kushtetutën e këtij vendi, që nuk jep përshtypjen se ky shtet, do të thënë, shpreh gatishmëri edhe nga aspekti normativ të jetë i gatshëm të garantoj të drejtat themelore, do të thënë, të qytetarëve që e përbëjnë atë. Nuk shpreh gatishmëri, do të thënë, ose vullnet politik që të njëjtin ta bëj edhe me garantim në format të përmbushjes së normave, aspekteve juridike të cilat në një farë mënyre do të ishin garanca më e mirë në një situatë kur do të funksiononte një shtet ligjor. Dhe duke u nisur nga këto parametra, ne nënkuptojmë se vërtet, kur ke një diskriminim të këtill, do me thënë, duke filluar nga trajtat e përmbajtjeve normative të këti shteti, do me thënë kushtetuta, marveshjet të tjera të një pasnjëshme të cilat kam pasur për qëllim të zbusin raportin e, do me thënë, multietnicitetit këtu në Maqedoni, atëherë bindemi për një gjë që vërtet këtu nuk ekzisto ka gatishmëri, sepse nuk ekzisto ka gatishmëri për të përmbushur, jo vetëm në aspektin normativ, po edhe praktikisht, gatishmëri, do më thënë, të institucioneve, të cila do të jenë të gatshme që këto norma të bëjnë të mundur si të atyla të zbatojnë në praktik. Kur mungojnë të gjitha këto parametra që janë themelor, elementar, sidomos në një shoqëri që do të ishte në shtetet e zhvilluara të botës moderne, do më thënë të Evropës perëndimore, shumë normale, garantimi i të drejtave themelore të njeriut. Në të këtilla situata, në të këtilla përvoja, me të cilat ne si qytetarë, më saktësisht ne si shqiptarë në Maqedoni, ndeshemi me këto sfida, atëherë na bën të bindur për një përvojë shumë të hidhur. Dhe të këtill, ose si të till, jemi edhe gjithnjë më tepër faktor se e shoqërojmë edhe sot e kësaj dite, në pamundësi për të gjetur një zgjidhje më të përshtatshme. Unë besoj se kjo varet edhe nga shumë rrethana, varet edhe nga shumë faktor të cilët e shoqërojnë këtë lloj politike të këtill, dhe më thënë, lindjen e një pasnjëshme të problemeve të cilat shpesherë, do me thënë, kanë dhe me tendencë ngjyrimin politik. Pas asaj, do me thënë, qëndrojnë aktor të politik bërjes të cilat për të shkuar skaj, më në skaj, do me thënë, sepse ato janë vetë politik bërësit kryesor, aktorit kyç të kësaj politik bërje dhe të këti sistemi i cili vazhdimisht gjeneron problem pas problemi. Dhe asë njëherë nuk është në gjendje që ti japë zgjidhjen e duhur, dhe më thënë, problematikave në fjalë. Sa do që mund të konsiderohet se bëhet fjalë për të drejta themelore, ndoshta liri dhe të drejta që janë vlera fundamentale të demokracisë, të botës së zhvilluar, të Evropës së civilizuar në përgjithësi, ndoshta duket absurde për ato, për vende e shoqëri shumë të avansuara, kur flasim për të tilla problematika. Me gjitha të, ja që jemi dëshmitarë edhe sot e kësaj dite, në më thënë që gjërat vërtet, po zhvillohen me një tempo shumë të ngadalshme, për të mos thënë se mungon vërtet ajo që duhet të shoqëroj modelin në një shteti demokratik, modelin edhe për mëtej që ka aspirata për të integruar në Unionin Evropian. Në këtë drejtim, ndoshta do doja vetëm të shtoj, shpesh herë këto lloj politikash të këtilla bien në kundërshtim me njëra tjetrën. Janë aspiratat krejtësisht të ndryshme, ndërsa në praktik veprohet në konotacion ose në drejtim të kundërt. Aspirojmë të jemi pjesë e Unionit Evropian, në anën tjetër në mungon, do me thënë, integrimi i brendshëm i shoqërisë, sepse gjithmonë shifet me ngjyrimin e përkatësisë etnike, me ngjyrimin e, do me thënë, një përkatësie politike, nacionale, për të vijuar, do me thënë, edhe mëtej, edhe shumë faktor, shumë arsye të cilat e parandalojnë, e curin normale të një procesi që e quajmë pluralist, demokratik, shoqëri të civilizuar, shoqëri multietnike, etjere, etjere. Do me thënë, duke u nisur nga këto parametra, ne nënkuptojmë se vërtet, sa do që mund të kemi dëshirë dhe aspirata për të qenë pjesë e një Evrope të bashkuar, në pikpamje praktike
qëndrojmë domethënë shumë larg. Përmendet që nuk ka gatishmëri që këto marrëdhënie të rregullohen dhe njëherë shoqëria të integrohet brenda vetes, pastaj edhe jashtë. Nuk ka gatishmëri nga aktorët politik. Po, si mund, po edhe më gjë, si mund të, për shembull, të vi deri tek gatishmëria që aktorët politik të jenë të gatshëm të kontribuojnë në përmirësimin e marrëdhënieve ose integrimin e shoqërisë? A duhet të ndryshohet një strukturë politike për të ardhur një tjetër krahasuar me vendet tjera aktualisht demokratike, sepse gjithsesi edhe ato shtete multietnike demokratike kanë kaluar në një farë procesi për të arritur në stadin ku janë. Çfarë duhet bërë në këtë për ta ndryshuar këtë, për të pasur ata gatishmëri, apo duhet të ndryshuar një strukturë, kjo strukturë politike të vijë një tjetër dhe të ecet përpara? Ne fillimisht më lejoni të them një fakt që çdo shoqëri e civilizuar, çdo shoqëri e zhvilluar në botë, pretendimet që kanë ato, qëllimet që kanë ato të realizojnë, gjithmonë tendenca është që të shkohet përmes formës institucionale. Domethënë aktorët, njerëzit të cilët pretendohet se janë të zgjedhurit e ati elektorati, ati populli, ati grupi që ato përfaqësojnë, mendohet se të atillat, themi, qëllime, objektiva që ato praktikisht i vendosin në programet e tyre, në subjektet që përfaqësohen, që arrin të marrin shumicën në elektorat, të dominojnë, domethënë në emër të ati legitimiteti, dhe përmes kësaj forme ose këti mekanizmi të depërtojnë deri tek ato institucionet të cilat janë të rëndësishme, aty ku vendoset, do me thënë ku meren vendime, aty ku, do me thënë, miratohen të gjitha ato norma, ligje që i përkasin regullimit të një jete më të mirë, do me thënë, shoqërore. Kur këto mungojnë, të themi, këto parametra mungojnë, kur në një situatë kemi munges të zhvillimit normal të një shoqërie demokratike, në kuptimin konsideratën se unë jam qytetar dhe unë votoj për atë që mendoj se është njeriu më i përshtatshëm, i cili denjësisht do të përfaqësoj interesin tim tek institucionet e shtetit. Dhe pikërisht aty, kur këto aktorë të cilët e marrin një pjesë të përgjegjësisë dhe shprehin gatishmëri se përmes subjektit që ato pretendojnë të arrijnë, do të thonë pushtetin, ose pretendojnë të kapin ato pikat e rëndësishme të vendimarrjes në organet kyçe të pushtetit shtetëror, atëherë nëse ato faktikisht e kanë këtë elan të politik bërjes, e kanë këtë përgatitje në të gjitha aspektet, përgatitje profesionale, përgatitje politike, do me thënë edhe përgatitje të spektrit më të gjerë, do me thënë nga dishmërisë për një vullnet të mirë, i cili do tjetë në drejtim të mbrojtjes së të drejtave të atyre qytetarëve, dhe ajo form e përfaqësimit të tyre nuk do t'i shkoj, do me thënë, huq, por ajo mënyre politik bërjes do t'jetë e favorshme për tërë shoqërinë, dhe as pak e dëmshme për një kategori tjetër shoqërore, që për nga pikpamje etnike, nacionale, fetare, do t'jetë e ndryshme nga ajo që ti, do me thënë, pretendon se e përfaqëson. Nëse ne nuk do të shohim me këto ngjyrime, por do të japim një dimenzion pak më gjithë përfshires, një dimenzion i cili do të ketë fillimisht të bëjmë me garancën e një të drejtë themelore, përfaqësim të interesit i cili ka të bëjmë me të drejta themelore, përfaqësim të asaj shoqërie e cila nuk kërkon asgjë më tepër e as më pak se sa një tjetër kategori e qytetarëve të cilët pretendojnë se janë, do me thënë, shumicë, dhe si në shumë të në rasteve si të vetmit që manifestojnë, do me thënë, të drejtën, obligimin për të bërë politikën, po për të shkuar edhe skaj kësaj shpesher dhe dominant në procesin e politik bërje, sepse shpesher praktika këtë të dytën e ka dëshmuar. Dominimin e një loj politike e cila ka qenë, do me thënë, deri në instancë të fundit, përfaqësimin e një kategorie të qytetarve, përfaqësimin e një të themi interesit të qytetarëve që shpeshherë ka rezultuar me një loj politike nacionaliste. Dhe normalisht ne jemi vetë të vetë dishëm se politikat e këtila nuk i shërbejnë shoqërisë. Shpeshherë ato që thashe dhe më parë janë në kundërshtim me ato vlera evropiane. Nëse ne do të shkonim në këtë loj drejtimi,
faktikisht ne kemi devijuar nga ato aspirata që pretendojmë se jemi shtet dhe shoqëri demokratike. Dhe në situatat këtila normalisht që kryqëzimet e mendimeve të këtila pastaj lëm pasoja shumë të mëdha, tek ne, tek qytetarët, tek populata në përgjithsi, e cila shpesh herë me ose pa vetë dije mund dhe të përkra për një situatë caktuar, mund t'je prioritet një subjekti që ndoshta me pa të drejtë, do me thënë, i bashkangjitet një strukture qeveritare, e cila është në disproporcion me regullat themelore të demokracisë. Gjithsesi se kemi akoma për të biseduar shumë çështje, sidomos tek paragjykimet dhe njohja e njerëzve të etniteteve të ndryshme, por më parë do të bëjmë një shkëputje publicitare dhe kthehemi sërish në studio. Jemi rikthyer në studio, shikues të nderuar, për të vazhduar më tej me bisedën tonë. Besa, a mund të jetë marrëdhëniet jo të afërta ose jo të mira ndër etniket këtu në Maqedoni si rezultat i mosnjohjes së njerëzve të etniteteve të ndryshme, për shembull maqedonas shqiptar ose rom shqiptar, rom maqedonas? Ndoshta nuk njihen sa duhet ata dhe kjo sjell më lehtësisht në përkeqësim të marrëdhënieve? Shpesh herë dhe kjo mund të jetë një nga arsyet, mirë po kjo vjen si një rezultati një mungese gatishmërie të vetë këtij sistemi, i cili ka bërë të mundur të gjenerojnë problemet këtila. Në një situatë kur jemi, do më thënë, vetë dëshmitar të ndikimit të skajshëm të çdo gjëje, të çdo sfere, përfshirë do më thënë në sferën e arsimit, sferën e shëndetësisë, edhe shumë sfera të tjera të cilat e përbëjnë, do më thënë, këtë shoqëri, në këto rrethana, nga këto faktorë, do më thënë, të ndikuar skajshmërisht këto sfera, sigurisht që është shumë, do më thënë, evidente që të ketë gjenezat këtyre problemeve, ose të ketë, do më thënë, problemet vazhdushme të një pas njëshme si rezultat, do më thënë, i mos njohjes, po edhe mungesës së një dëshire të mirë për të mos e njohur vlerën, kulturën, gjuhën e një tjetri. Sa do që ne jemi të vetëdijshëm se vërtet, ky sistem ka devijuar në këtë drejtim, pastaj i njëjti, do më thënë, vazhdon se edhe si i këtilë dhe sot e kësaj ditet funksionoj. Por unë shtoj edhe një gjë, mungesën e gatishmërisë, do me thënë të vetëdijes tek njerëzit, në kuptimin e asaj që nëse ne pretendojmë vërtet të jemi një shoqëri e vlerave, nëse ne vërtet pretendojmë të jemi një shoqëri e zhvilluar, atëherë ne duhet kemi aspirata shumë të mëdha për të qenë pjesë e institucioneve relevante evropiane. Atëherë në situatat të tilla neve duhet të jemi të gatshëm që të absorbojmë ose të jemi të gatshëm të vlerësojmë, më mirë të themi, kulturën, vlerat e tjetrit, sepse në një lloj të këtill, domethënë diversiteti kulturor, diversiteti të formave të tjera, duke respektuar kulturën e njërit, duke qenë i gatshëm që të jemi mirënjohës që përfaqëson një përkatësi etnike tjetër që është pjesë përbërëse e një strukture, domethënë të shtetit, ne do të bëjmë të mundur që të gjitha këto probleme, të gjitha këto sfida me të cilat ndeshemi dita ditës, ti te i kalojmë më lehtë, sepse duke njohur kulturën e njërit ose tjetrit, ne kemi bërë të mundur që me automatizëm edhe tjetri të ketë pak a shumë një konsiderat të atillë dhe ndaj nesh. Këto format, themi, reverzibile të funksionimit të një shoqërie multietnike, e bëjnë të mundur që ne në një farë mënyre më lehtë t'i kalojmë këto tendencat që kanë për qëllim në instancë të fundit të jenë pjesë e shoqërive shumë të civilizuara të botës, të jenë pjesë e të gjitha atyre aspiratave ose sfidave me të cilat sot bota e mbarë ballafaqohet. Këto mund të jenë pjesë e problemeve me të cilat ne ndeshemi aktualisht në Maqedoni, por normalisht trendet globale në një kohë kur shoqëria vërtet ballafaqohet me të tjera sfida, ne ti kemi këto probleme, duket pak, domethënë, e vështirë, situata bëhet më e komplikuar në një proces kur këto gjëra vazhdojnë të jenë, do me thënë, në mes asaj situatë status quo, do me thënë të gjithmonë ekziston ajo bindja se janë të pasgjithshme, nuk gjendet një rrugdalje.
Unë do të thoja në këtë drejtim nuk gjendet rrugdalje përderisa nuk ekzistojnë mekanizma demokratik, nuk ekzistojnë subjekte të gatshme të cilat do të reagojnë në momentin e dur për të ndryshuar gjërat, për të shfaqur një nevojë të domosdoshme se kjo shoqëri ka nevojë për progres. Dhe gjithë se cili nga nesh duhet në situatet këtila ta ndjejë më përsa afërmi këtë nevojën, gatishmërinë për të ndryshuar këto. Në situatet këtila mund të bëjnë, do me thënë, shumë aktorë të ndryshëm në një shoqëri demokratike, mund të bëjnë gatishmëria e subjekteve politike, qoftë në rolin e, do me thënë, partive që participojnë në pushtet, ose edhe ato të opozitës që në përgjithësi, në kushtet dhe rrethana demokratike, të shoqërive demokratike, gjithë një e më tepër opozita duhet të luaj një rol shumë konstruktiv për të nxitur këto procese, aty ku konsiderojmë se vërtet gjërat, do me thënë, nuk shkojnë në vijën e dur, shoqëria duhet të reagoj, zëri i qytetarit duhet të përfilet, duhet të merë në konsiderat të gjitha këto tendencat të fundit, të cilat kanë për qëllim që gjithë një e më tepër të vet në konsiderat interesi i përgjithshëm i qytetarëve, interesi i përgjithshëm publik. Kur këto faktor do të jenë dukshëm të theksuar, kur këto të quajmë vullnet politik ose të gjitha këto elemente do të jenë të gatshme të marrin kahjen e duhur, shoqëria të frymojë lirshëm, atëherë sigurisht që besoj se më shpejt do të arrijmë të i kalojmë këto sfida me cilat po ballafaqohemi aktualisht. Mendoni se politika ose më konkretisht partit të cilët qeverisin edhe tani edhe më herët edhe në të ardhme në base i përdorin marrëdhëniet ndëretnike ose i prishin marrëdhëniet ndëretnike për pikë politike ose për të tërhequr vëmendjen nga një problematik që mund ta kenë ata. Shpesherë ndoshta nga subjektet e caktuara kjo mund të përdoret edhe si një mekanizëm, po unë gjithmonë do me thënë jam i fëtare ati mendimit që nëse një situate këtil që ka gjeneruar probleme të një pas njëshme dhe si të këtil nuk kanë qenë në gjendje, do me thënë subjekte politike ti japin kahjen e dur të zgjidhjes e këti problemi, definitivisht do me thënë janë të tjerë aktorë në kuptimin nëse nuk ja ka arritur një subjekt që qeveris me automatizm duhet t'i lejohet hapsir proceseve demokratike të vjojnë mëtej duke i dhënë hapsir, transparencë, mënyrë të drejt funksionimit partive opozitare të dëgjohet gjithë një mëtej për zëri i tyre dhe në rastin konkret sa do që në Maqedoni do me thënë ekziston një fryme t'il politike dominimi i një opinioni të ati subjekti që ka, do me thënë, në dorë pushtetin, dhe më pak i lehet hapsirë, do me thënë, subjekteve të tjera, në rastin konkret partive opozitare, po dhe formalisht të themi ati subjekti që qeveris në pushtet, në blokun e partive politike shqiptare, shpesher kryohet për shtypja se këtu, do me thënë, bëhet një loj veprimi politik shumë formal. Në kuptimin, ose në sensin asaj se participohet në pushtet sa për të mos thënë se nuk ka shqiptarë të cilët marin pjesë në qeveri, marin pjesë në procesin e politikë bërjes. Por një gjë duhet të bëjmë të qartë se formalitetet ka nikur, ne jemi në një proces krejtësisht të ri tani, ne duhet të ballafaqohemi me krejtësisht rrethanat të reja të cilat bëjmë të mundur që gjërat, jo vetëm në pikpamje normative, jo vetëm në pikpamje, do me thënë, të sferave të tjera, por praktikisht duhet të gjenerojnë, do me thënë, progres. Dhe formalitetet tani ma duhet të lehen më njënë, duhet të jepet, t'ju hapet shtigje subjekteve të reja të cilat vërtet kam për qëllim të mbrojnë interesin e atyre, themi, përkacive të tjera, multietnike të quajmë nëse kategorizojmë Maqedoninë në grupin e shteteve multietnike, të jepet hapsir këtyre proceseve, se në fund të fundit, çdo njeri duhet të ketë të garantuar, dhe me thënë, dhe të zbatuar praktikisht nga ana e sistemit të drejtat themelore, qoftë në pikpamje politike, qoftë në pikpamje ekonomike, sociale dhe të sferave të tjera. Dhe me thënë,
Unë kam bindjen që gjithnjë më tepër këto procese tani më duhet të jenë më transparente dhe duhet të jenë më afër atyre standardeve që e do bota demokratike. Formalitetet tani më duhet të jalan të se kaluarës. Tani duhet të jemi pjesë e proceseve dhe në demokratiket mirëfilta. Mendoni se krimi i marrëdhënieve të mira ose shuarja para gjykimeve duhet të filloj që në fëmijëri ta zëm. Ka në përqerë dhe ta zëm, edhe sot e kësaj dite ndahen në grupe etnike fëmijët. Nuk përzihen. Më ka rastisur të kuptoj ose të marr informata që në një qerdhe këtu në Shkup është një fëmijë maqedonas është dërguar tek shqiptarët për të mësuar gjuhën, për të mësuar për të shuar paragjykimet dhe nga ana tjetër ai maqedonas është paragjykuar pse po dërgohet fëmia i tij tek shqiptarët. A do të kontribuonte kjo që nesër gjenerata e reja të mos kenë më paragjykime edhe shqiptarët për maqedonët edhe etnitetet tjera nërmjet veti, apo sërish faktor ky që është politika dhe sistemi, do të mund të individet, njerëzit vetë të kontribonin në këtë, gjithsesi se kontribojnë në këtë mënyrë, por sërish a do të rënohet a i mund nëse sistemi zbaton një politikë krejt tjetër? Ne duhet të jemi të bindur për një fakt, se gjithë këtë përvojë që e kemi deri më sot, na bind për një, të themi, të kaluar e cila është e hidhur për ne. Sidomos kur flasim për problemet ndëretnike që kanë ndodhur, pastaj pozicionimi i atyre aktorëve të cilët kanë marrë vendime shpeshherë të gabushme në këtë drejtim, duke i dhënë shpeshherë vendimeve të tyre kahje të njëanshme dhe me automatizëm duke u krijuar përvoja të këtilla brenda një sistemi që aktualisht ka posedon Maqedonia, ne jemi faktikisht të them drejt për së drejti personazh të atill që në shumë të në rasteve nuk kemi qenë në gjendje që ta ndryshojmë këtë formë të përvojës, por kjo nuk do të thotë se përvoja tani, nëse përvoja e së kaluarës nuk i ka shërbyer mënyrës të themi të asaj që aspirojmë të jemi një shtet demokratik, një shtet multietnik, atëherë të paktën duhet të bëjmë të mundur që përvoja që vjen, përvoja që ne, do me thënë, hapërojmë ose jemi në procese sipër, duhet të ndryshojmë. Nëse ky mentalitet është krijuar gjenerata më parë, dekada më parë, ne duhet jemi ata që duhet të ndryshojmë, si në pikpamje të asaj përvoje që ka krijuar ky sistem, po edhe në pikpamje të përvojave të tjera të cilat duhet të krijojmë ne para së gjithash si individ, pa marë parasysh përkatësin etnike që përfaqësojmë, përfaqësin do me thënë nacionale, e tjerë, e tjerë, gjithmonë duhet të shikojmë në këndvështrimin e, do me thënë, të themi asaj frymës pozitive, se gjithse cilin nga ne mund të jetë një aktor që dukshëm mund të kontribuoj në këtë proces, për të ndryshuar një mentalitet që nuk i ka shërbyer, do me thënë, të tashmes, nuk do t'i shërbej as të ardhmes, por thjesht në mbetet, do me thënë, natë, përvojën e hidhur të së kaluarës. Shpesh herë ne e dim se përvojët e këtila, vendimet e këtila, do me thënë nga institucione relevante, kam bërë të mundur që të lindin edhe konflikte. Mungesa e këtil, do me thënë, e të themi trajtimit të barabart në pikpamje etnike, flas edhe në këndvështrimin e do me thënë përfaqësimit të drejt dhe adekuat në institucionet e vendit. Nëse flasim për organet pushtetit shtetëror, nëse flasim për institucione kyçe që kanë një rëndësi të jashtëzakonshme në sferën e zhvillimit ekonomik, në sferën e zhvillimit social etj. Nëse shteti ka bërë të mundur që të neglizhoj në rastin konkret neve si shqiptar, kjo si përvojë nuk i ka shërbyer, bilesas edhe nuk do t'i shërbejë në të ardhmen. Por ne faktikisht duhet të jemi ata që me veprimet tona aty ku e gjejmë veten, aty ku gjejmë, do me thënë, mundësim për të vepruar, bëjmë të mundur që këto përvoja të ndryshojmë. Qoftë në drejtim, do me thënë, të përfaqësimit tonë në radhë të parë si shqiptar në institucionet e këtij sistemi, duhet të kërkojmë atë pjesën që ne na takon, sepse faktikisht ne jemi ata njerëz të cilët kontribuojmë në forma të ndryshme për të
për të pasur një jetë, do të thënë, normale, për të funksionuar normalisht ky shtet, kjo shoqëri, ndërsa nga ana tjetër, si rezultat i kësaj përvoje që ne përcjellim, na kthehet gjithmonë, do të thënë, e kundërta. Unë mendoj se në këtë drejtim, subjektet politike duhet të jenë kryesisht ato të cilat duhet të ndikojnë këtë proces, të ndryshojnë në një farë mënyre, duke bërë të mundur që vendime që ato sjellin të kenë, do me thënë, në radhë të parë mbrojtjen e interesit tonë, jo vetëm në pikpamje formale, sepse përvojat e atila, do me thënë, i kemi edhe sot, po kjo nuk do të na shërbej. Ne duhet bëjmë të mundur, çmos, duhet bëjmë që kjo formë e këtill, do me thënë, të ndryshohet. Ne duhet jemi ata të cilët këtë proces e çojmë përpara. Nëse ne do të jemi ata të cilët qëndrojmë shumë pasiv, gjithsesi që të tjerët, do të thënë, do të jenë të gatshëm, duke u bindur nga ajo përvojë së kaluarës, të marrin, themi, të atilla vendime të cilat janë në kundërshtim me mbrojtjen e interesit tonë, para së gjithash si shqiptarë në Maqedoni, pastaj kur do të zbuten këto lloj raportesh, kur do të krijohet një klim më pozitive, ta them, në mënyrën se si ne do të funksionojmë si shoqëri multietnike, pikërisht atëherë do të konsideroj se jemi të integruar, do të thënë, atëherë do të konsiderojmë se vërtet aspirojmë për të qenë pjesë e, të themi, strukturave të vendeve dhe të botës së zhvilluar. Në këtë mënyrë, unë besoj se gjithnjë e më tepër i kontribuojmë dështimit, gjithmonë e më tepër jemi në një farë lloj procesi regresiv i cili nuk sjell, të themi, të mira për të ardhmen. Po prapë them, gjithë ne duhet të ndjejmë gjithnjë e më tepër veten të gatshëm, të vetëdijshëm se jemi pjesë e rëndësishme e një procesi. Duhet të bëjmë çmos që gjithnjë e më tepër, do me thënë, jemi ne ata që duhet të ndryshojmë pozicionin, klimën politike e cila aktualisht manifestohet, përfshirë edhe në ndërtimin e këtyre raporteve. Mendoni se njerëzve ju mungon ajo vetëdia që ata janë të rëndësishëm dhe janë madje faktor për të ndryshuar? Po, definitivisht. Shpesh herë them se bledes në të shumë të në rasteve kjo është edhe një nga faktoret kyç, ndoshta mungesa e interesimit, sepse shpesh herë, do me thënë, një sistem si që është ky i yni, din të të neglizhoj në një situatë kur ti e shef se je vetë më pak i interesuar për të ndryshuar procesin. Dhe në një klim të këtil, të themi aktuale, e cila në shoqëron, me theks të veçantë të situatës politike, oponentët tanë janë të gatshëm të aglabërojnë këtë lloj sistemi dhe thonë, nëse nuk kemi reagime ne, nëse nuk kemi potenciale të atyra aktorëve të cilët pretendojnë se përfaqësojnë elektoratin, ne atëherë jemi më të gatshëm që të dominojmë mbi ata, sepse kemi shumicën. Dhe ky lloj sistemi si i këtill ka filluar, do me thënë, të veproj për një kohë të gjatë, por ju edhe vetë jeni dëshmitar, pasojat i ndjejmë ne më shumë, por gjithsesi, do me thënë, edhe ata, sepse ky është një proces i cili jo vetëm atyre nuk ju shërben, gjithsesi dhe neve na lën shumë pas, duke qenë gjithmonë si pjesë e neglizhuar e këtij sistemi. Por unë them edhe këtë që duke dashur ti bësh dëm dikujt tjetër dhe duke afirmuar vlerat që ti pretendon se i ke më të mëdha, atëherë kjo lloj, të themi, strategjie është shumë e dëmshme. Dhe këtë lloj strategjie nuk aspirojnë ta integrojnë brenda një procesi edhe të niveleve më të larta, as të themi shtetet tjera që janë shumë të zhvilluara. Dhe si rezultati kësaj, ne pastaj kemi të gjitha ato neglizhencat që i bëhen Maqedonisë nga faktori ndërkombëtar, por gjithnjë më tepër ne si qytetarë ndjejmë këto, sepse në fund të fundit, ky shtet nuk duhet të përfaqësoj lloj politikash të njëanshme, por gjithnjë më tepër duhet të jep konotacion përfaqësimit të përgjithshëm dhe të barabart, me theks të veçantë të përfshirjes së shqiptarëve, sepse edhe ato kanë një, të themi, një kontribut të jashtëzakonshëm për ndërtimin e vlerave fundamentale të demokracisë, të cilat duhet të jenë pjesë e pandashme e zhvillimit të këtij shteti dhe kësaj shoqërie. Më ka rastisur dhe jo njëherë shpesh të bisedoj me njerëz dhe të cilët thonë
njerëz të vendeve rurale ose Maqedonas që jetojnë në vendet pak më rurale nuk kanë paragjykimet ndaj shqiptarve që i kanë Maqedonas, të cilët jetojnë në kryeqytet apo edhe në qytete të tjera. Qëndron kjo apo është thjesht një edhe ky një lloj paragjykimi në vete? Në kuptim, mendoni në dominimin e Maqedonisë, kuptimin që Maqedonasit ta zëm të Maqedonisë lindore, kryesisht të vendeve rurale, nuk kanë një sjellje nacionaliste ndaj shqiptarëve. Mund të qëndrojë kjo ose thjesht është një praktikat na bindin për të kundërtën, sepse është kjo një lloj strategjie niveleve të politikës qendrore, e cila më pastaj ku më shumë ku më pak gjen hapësirë për të vepruar si e till manifestohet. Ndoshta në situata të caktuara nuk mund të ndjehet ai theksi i veçantë, siç mund të jetë për shembull pozicionimi i shqiptarëve në Shkup apo edhe i pozitës së shqiptarëve në qytete tjera që janë për shembull me dominim Maqedonasit. Një shqiptar nuk mund të ndjehet njëjtë që jeton në Prilep, në Veles ose në qytete të tjera, në Manastir, ashtu siç Rëndom mund të ndjehet ndryshe një shqiptar tjetër ku në përqindje mund të jetë, domethënë, dominant. Gjithsesi, unë mendoj se në qoftë se në një formë të theksuar drejt për së drejti jo, në mënyrë indirekte, po. Dhe kjo sidomos bëhet kur ajo merret ose merr dimensione edhe më të mëdha, kur të këtillin veprim, kur këto lloj, themi, përvojash jo të mira manifestohen edhe nga strategjitë politike të cilat i aprovon shteti. Kjo bëhet edhe më skandaloze, sepse atëherë vërtet kemi të bëjmë me strategji dukshëm të gabueshme dhe një lloj veprimi i cili gjithnjë më tepër ka gjeneruar, të themi, situata konfliktuose, ka gjeneruar, dhe me thënë, me pakënaqësi të vazhdushme, të një pasnjëshme, që shpesher o kanë përfunduar me konflikte, o që është shumë e dhimshme për të thënë, dhe me thënë, gjithë ne, po një loj politike e këtiu ka gjeneruar edhe situatat e atila zbrazjen e teritoreve shqiptare. Ndoshta shpesher ato kanë përfunduar, dhe me thënë, në vendet tjera të Evropës të civilizuar, ose dikun tjetër gjetju, dhe dal nga dal, të gjitha këto lloj strategjish që janë dukshëm të gabushme, kanë punuar në një drejtim të zbrazin teritoret ku janë shqiptare, dhe të njëjtat pastaj të kenë dominimin e një, themi, popullate që është Maqedonase. Dhe tani ne bëhemi edhe më shumë të vetëdijshëm, po kujt i kontribon kjo? A vërtet Maqedonia ka pretendime për qenë pjesë, do me thënë, shteteve të zhvilluara, apo vetëm është kjo një thënje formale? Atëherë bindemi, do me thënë, për të dytën, sepse ky proces qënë drejta saj që Maqedonia nuk pas ka pretendime për ta stimuluar shtetin në drejtim të se ndërtimit të paqës, do me thënë, ndërtimit të raporteve ndëretnike që sjellin vetëm parqe, mirëqenje sociale, gatishmëri për të respektuar vlerat, gatishmëri për të qenë një shoqëri, do me thënë, e bashkuar në mes, të themi, shumë aspiratave që mund t'i kenë përkatësit etnike të ndryshme, shoqërit e ndryshme me potenciale intelektuale, vlera kulturore, gjuhë etjere, të gjitha, do me thënë, nëse gjitha këto elemente mungojnë brenda një strukturët të një shoqërie dhe një shteti që ne pretendojmë se jemi, atëherë të mos flasim atëherë për aspirata tjera më të mëdha. Nëse ne këtu i kemi këto probleme dhe ballafaqohemi me të njëjtat, atëherë sfidë më të madhe do të kemi në, do me thënë, hapa të tjerë për të cilët ne pretendojmë se, do me thënë, do të arrim shumë shpejt. Unë besoj se këto janë, të themi, pasojë një klime që është krijuar për një kohë të gjatë. Dhe si e tillë ajo tani si rezultati kësaj, gjithsesi që ka bërë të mundur ngushtimin e problemeve, dhe në një proces kur ti nuk i hap shtigje, nuk gjen, do me thënë, zgjidhje adekuate të këtyre problemeve, për të krijuar një gatishmëri, jo vetëm në pikpamje institucionale, por edhe në pikpamje të ngritjes së mentalitetit të njerëzve, se vërtet ne duhet të jemi, do me thënë, të gatshëm
për të respektuar këto të drejta themelore, për të qenë të gatshëm që të mos neglizhojmë, do me thënë, të drejta themelore që konsiderohen elementare, ndaj dikujt tjetër, vetëm pëse është shqiptar, ose i një përkatësie tjetër, etnike, atëherë nëse ne ballafaqohemi në shekullin 21 me këto probleme, gjithsesi që duhet, do me thënë, ta kujtojmë se kjo nuk i shërben të një të ardhme më të mirë. Nëse analizojmë pak, mund të vremë që hulumtime mbi mbardhënje të ndëretnike, programe për përmirësimin ose si tem për afrimin e njerëzve të përkatësive të ndryshme, bëhen më tepër nga organizata jo qeveritare. Kur shohim ndërsa jo edhe nga Ministria e Arsimit të Maqedonisë. Nëse vrem në përshkollat mesme, kryesisht nuk ka programe të cilat do të përmirësonin apo do të njihnin se cili kulturat e tjetrit, pastaj në shumë shkolla të mesme nxënësit janë të ndarë në turne ose në objekte të ndryshme, po edhe në kate në bazë të përkatësisë etnike. A i kovenon kjo institucioneve, konkretisht Ministrisë Arsimit, por edhe qeverisë, diçka pse nuk, apo thjesht ato nuk shohin ndonjë problem tek marrëdhëniet ndëretnike? Çfarë është problemi këtu? Unë mendoj se nëse flasim kryesisht me që përmendët praktikën e shkollave të mesme, por ndonë besoj se kjo është për përvojën në gjitha nivellet, në gjitha sektoret, jo përfshirë këtu, jo vetëm atë të arsimit, por edhe në shëndetësi dhe gjetju, të gjitha këto elementet, themi, të konfrontimit të problemeve në baza etnike ekzistojnë gjitha ndej. Aqë më tepër bëhen këto të theksuara në situatë kur mungon nga dishmëria për ti mënjanuar si të këtila nga institucione ose organet të pushtetit shtetëror, të cilat ndoshta në një farë mënyre duhet të kishin gjetur mënyrën e dur se si të tejkalohen. Në situata kur këto, të themi, nga dishmëri mungojnë, ato rënjosen edhe më thellë problemet. Jo rastësisht, do me thënë, me të drejtë përmendët Ministrinë e Arsimit, ose në rastin konkret ministrit të tjera që janë relevante apo kompetente për ta zënë për shembull për zgjidhjen e një çështje të caktuar, në kuptimin e mos marrjes së vendimeve të këtilla në drejtim të ndarjes së theksuar, për atë se ku duhet të mbahen mësimet, në klasat caktuara të cilat dukshëm do të tregojnë problemin se shqiptarët duhet të jenë të vendosur në objekte krejtësisht të tjera dhe, do me thënë, Maqedona si dikun tjetër. Shpeshherë atëherë kjo kontribuon për të kundërtën, se në instancë të fundit, do me thënë, i kontribuon nxitjes së problemit edhe më tepër. Përderisa ti nuk je në gjendje ta zgjidhësh këtë si çështje, atëherë të paktën nuk duhet të kontribuohet që edhe më tepër të thellohet si problematik. Por duhet të gjenden mekanizma të përshtatshëm në kuptimin e asaj që të zbuten gjithnjë më tepër raportet ndëretnike, në kuptimin e përmirësimit, do me thënë, të edhe të infrastrukturës, sepse edhe ajo ka një ndikim të jashtëzakonshëm. Nëse bëhen ndarjet këtilla, atëherë ma automatizëm të tregon që nuk bën investimin e duhur, do me thënë, bje fjala në rastin konkret, në shkollat të cilat dukshëm e bëjnë të theksuar se egzisto kanë probleme, dhe në objektin këtu do t'jenë të vendosur shqiptarët, ose shpesher, ka ndodhur, dhe me të drejt, do me thënë, gjykojmë që në ato, themi, shkolla ku janë më tepër, do me thënë, shqiptarët, dukshëm mungojnë teknologjia, dukshëm mungojnë kushtet elementare, shpesheri kemi dëgjuar që dukshëm bëhen, do me thënë, vendimet të atila që stimulojnë pjesë të caktuara të Maqedonisë ku, të themi, investohet në infrastrukturë të atyre shkollave ku janë dominant Maqedonasit, dhe shpesheri, do me thënë, jemi dëshmitar të investimeve të pakta për të mos thënë, do me thënë, të asë pakta të atyre vendeve ku dukë shumë janë, do me thënë, të banuara me shqiptarë, dhe nuk duhet të lejohet të pakta në asë për shkollat të mesme, po edhe ato, do me thënë, fillore, që të pakta të gëzojnë ato kushtet themelore, elementare, pa mos i parë këto loje dalimesh që mund të egzistojnë, pa para gjykime të theksuara nga ato aktorë
të cilët i marrin vendimet për gjërat të këtila. Unë mendoj se shpesher të pak të në këtë nuk duhet të bëjnë edhe institucionet të dikastereve më të larta, e aqë më pak universitete të cilat gjithmonë do më thënë janë në promovimin e dijes, pa para gjukime, gjithnje më tepër misioni i tyre është që të promovojnë vlera, pa mos i parë këto ndasit që egzistojnë në mes njerëzve. Dhe do më thënë do doja këtu të potencoj, universiteti ku unë bëj pjesë shpesherë është pjesë e praktikave të këtila të mirëfillta, në kuptimin e, do më thënë, përfshirjes integrimit të studentëve, pa mos e parë, do më thënë, atë përkatsin e tyre nacionale, po gjithmonë ka përqëllim që ti integroj ata, qoftë, do më thënë, Romë, qoftë, Maqedonas apo të tjerë të cilët janë pjesë përbërse e një sistemi, do më thënë, ose programit të studimit. Universitetet sidomos duhet të jenë ato tempuj të dijes të cilat i promovojnë vlerat e mira, qoftë në formë të projekteve të ndryshme, qoftë në formë të edhe të veprimit praktik, duke mos i parë, do më thënë, këto lloje vendimesh me paragjykime, që dukshëm, do më thënë, jemi shpesherë dëshmitar të asaj bindje që shpesherë institucione përfshirë, do më thënë, në Maqedoni edhe të niveleve më të larta të arsimit, këtë gjë e kanë promovuar. Dhe këto vlera, besojmë se tani nuk i kanë shërbyer përvojës këtu në Maqedoni, sepse si të tila ato, do më thënë, nuk kanë arritur të ruajnë atë imazhin dhe misionin që duhet të transmitojnë në përgjithsinë publik universitetet dhe institucionet tjera, që po ashtu janë të rëndësishme në këtë drejtim. Nga që jemi në minutat e fundit e emisionit, unë do të ja shkurt të më thoni marrëdhënie të ndëretnike para 2001-shit, pas 2001-shit. Kanë qenë atëherë më të mira apo tani? Shpesh herë studiues të ndryshëm me të drejt, edhe në biseda me profesorët të cilët i përkasin do me thënë sferës nomoteknikës, ndërtimit të ligjeve, të cilat i takojnë së kaluarës, flasë për periudën e viteve të 70-a e këndej, me të drejt do me thënë thonë se shqiptarët vërtet atëherë kam pasur më tepër të drejta se sa që kanë nësot, të paktën në pikpamje normative. Por me kalimin e kohës, këto lloje të themi të proceseve nuk morën vijën e duhur. Dhe si pasoj e kësaj, deri në vitet e 90-a, ose për mëtej edhe në periudën e 2001-shit, rodhen me një konflikt të armatosur, si që ndodhi faktikisht konflikti i vitit 2001. Por kjo nuk do të thotë se ky proces përfundoi këtu. U bë marrëveshje e Ohrit, që të gjithë jemi, do me thëmë, faktor të faktikisht jemi dëshmitar, do të thënë, të këtyre fakteve që kanë ndodhur, që janë zhvilluar si procese, por aktualisht, do të thënë, përvoja e dëshmonë sërish të kundërtën. Nuk kemi shkuar në një proces i cili do duhej sot të dëshmonte për vlera të mirëfillta, në drejtim të dur që do kishte shkuar për progresivitet në të kundërtën. Është devijuar komplet sistemi, përfshirë atë, do me thënë devijim në sferën e arsimit, në sferën e shëndetësis, në sfera të gjithat të tjera, të mos flasim pastaj, do me thënë edhe për devijim të politikave të cilat kanë qenë vërtet të dështuara, kanë qenë vërtet regresive, dhe si pasoj, do me thënë, kemi këtë lloj pakënaqësie, e cila çdo ditë më tepër, do me thënë, shfaqë revolt tek qytetarët, sepse gjithnjë më tepër s'po gjejnë zgjidhje, do me thënë njerëzit kompetent. Por, s'do mend, në situatat këtila, ne gjithmonë më tepër duhet të ndjejmë veten më të fortë dhe të gatshëm për të dhënë kontributin aty ku mendojmë se ndikimi i ynë si qytetar do tjetë, do me thënë, i arsyeshëm. Në regull, me që në fakt ka akoma për të biseduar. Qëse si, është një temë shumë e hapur. Kjo është një temë që mund të zgjerohet, me orë të tëra mund të flasim, po me që ka që koha më prëntonë është e limituar, unë edhe njëherë desha të të falenderoj për prezencën tuaj, për atë përvojën tuaj që e ndani, edhe që dini mbi marrëdhënie të ndërë. Falemderit, është kënaqësi imja që pata rastin të ndaj mendimin tim, do me thënë në një temë si që është kjo, por gjithsesi njerëz të cilët kam përvojë në këtë drejtim, gjithsesi që mund të kontribuojnë edhe me shumë fakte, elemente të tjera, por unë besoj që mos jetë ky emisioni i fundit, na jepet sërish radha, mundësia që të shpalosim mendime, ide të tjera të cilat
kontribuojnë në sferën e ndërtimit të paqes dhe raporteve ndërëtnike në imi shtetë. Gjithmonë të hapur për diçka që mendojmë se do të mund të kontribuojmë për të ndryshuar diçka për të mirë. Ndërkohë, juve ju uroj suksese në doktoraturën, mbrojtjen e temës. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësia ime ja të jem pjesë e këtij emisioni. Faleminderit gjithashtu. Shikues të nderuar, kaq kishim për këtë emision. Ne sërish do të takohemi nesër në po të njëjtën orë. Ndërkohë ju vazhdoni të qëndroni me programet e televizionit Shenja. Mirupafshim.